Qytetarët të cilët dëmtojnë mjedisin e kryesisht kullotat pijore do të duhet të mendojnë mirë, pasi tani do të rrezikojnë burgun. Qeveria pritet të përfshijë në shtator në kodin penal dënimin me burg. Dhe nuk do ketë më gjob për atë që kapet duke prerë në mënyrë të palishme pyjet apo duke transportuar pemë të prerë në mënyrë të palishme. Ka vetëm burg. Ky është qëllimi i amendimit të kodit penal për ta bërë prerjen e palishme të pyjeve ashtu siç i takon një vepër penale shumë të rëndë. Gjatë prezantimit të nismës së re për monitorimin e pyjeve përmes vendosjes së kamerave, ministri Tahiri drejtoi gishtin drejt organeve të drejtësisë që nuk kanë dëshkuar personat përgjegjës të dëmtimit të pyjeve. Dhe në të gjitha rastet, për shkak të korrupsionit me sistemin e drejtësisë apo dhe paftësisë apo mungesës vetëdijes, dhe shpeshherë janë të treja të kombinuara bashkë, nga sistemi i drejtësisë ata që arrestohen nga policia për prerje pyjesh, prerje palishme pyjesh, nuk bëjnë burg. Ministri i Mjedisit Lefter Koka kritikoi inspektorët rajonal për punën e dobët dhe tha se kamerat do të pajisen edhe me detektor tymi për të lokalizuar vatrat e mundshme të zjarrit. Pajisja me kamera është bërë tashmë në dy qashe, Tiranë dhe në Shkodër dhe pritet të shtrihet edhe më tej. Sistemi është me bateri dhe lehtësisht i çmontueshëm, duke krijuar mundësinë që të spostohet në një zonë tjetër. Sistemi i ri i kamerave do të monitorojë vetëm shkelet që i kushtojnë buxhetit të shtetit 3 milionë euro në vit, por edhe punën e inspektorëve rajonalë.